ndryshe. Ja pra, erdhi momenti. Kamera fshet në radio. Nuk e di çfarë do të jetë i kurthuar i radhës. Çfarë gjinie ka? Është gjelosh apo gjel? Gjeloshi është e ka gjetur Adi, e ka gjetur Adi. Jo, po doli. Tat që parë, tat pak më parë. Po. Gjeli femër dhe tat gjelosh. Pak më thosh gjeloshe. Jo. Jo, jo, sa. Jo, jo. Tham kështu, kush është gjeli femër, tha gjeloshi është burri. Pra është mashkulli. Gjeli që ka femra. Ajo që pra. A, më falni. Pra prandaj ka shumë se janë femra këto gratë, si su po shon goja. Gjeloshi s'para fletë shumë. Gjeloshi bëdhur. Ja, pa po vini. Alo? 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 Jo të shia, o që vini? Të keqe nëna, nëna dë gjonë. Më kollaj merë presidentin e Republikës dhe sa këtë personaj. Se dip se më duk, se dip se më duk, me hapi për të hapur. Sikur... si funeral, si moment, e kupton, më duk si... nuk ishte farë atmosferë festive, si gjë... na futi angës... O vini, provoj edhe një herë të lutem se... të njëtin, të njëtën... aji, ajo, ne ju atë ato... aji, ajo... e hapi... O vino, e modifikojmë do të numërin t'i futësh prefiks anglez, apo ja? E hapi, po... apo si futët? Dali tjetër, që tjetër... jo, jo, prefiks ion tjetë anglez, që kuptoj që përmarim nga Anglia, kuptoj atin, apo si po... hajtë edhe një herë... kryzoni gishtat. Edhe të këmbës. Qyqa. Qa ishte kjo? Alo? Alo? Alo, Ledri? Alo? Jo, këna. Më falë, më dëgjon? Se nëse ti e duke folur, unë nuk të dëgjoj. Alo? Çfarë punon? Base, mbase një ishte në banjë. Quhet si telefonat kur. E futëm kur, ishte në banjë, në banjë. Quhet si telefonat. A thua jo pshë para ishte. Po, ajo, do më thënë, aji nuk donë të flisë si ishë momente e shkarkimit të bani ishë. Kalojmë ka alternativa W. Gali Gjandi. Dhe Gali Gjandi. Këtë tipin them mos ta marim më, se jerë na doli i grua tje. Jo, jo, do ta ma, no, pa, ja. Shkarkoj. Po shkarkoj, se ka sekretë. Jo, unë mendoj që pas planit B, do rimarim anë. Po në base, kush e di që halli ka me shpirt? Ka lërë mërë hallin? Kan hallin njerëzit, mos e shif shuti. Atë që dalin në internet e bëjnë si... si t'luntur, si kësho. Bëjnë sigur i kanë gjithan të rezi. Të vjen hallin nga mrapa i suti, o, po prit o ba, qaj të bo, e? Së t'il kua për ka një qandë. Alo? Alo? Alo, si e, flas me Monikën? Po? Gëzojem, unë jam Eriona. Po, ku që Eriona të një? Jam Eriona, ja ka marrë numërin Lorinës, asaj gocës që punon në top. Po. Ta një, shiko, unë kam të afërmit e mishë janë e Libovs, të Fjerit. Po. Edhe, dy kushërin të mi kanë gjetur atje një krokodil. Po, kanë gjetur një krokodil të vogël. Po. Tani unë të kam shkruar ty në Instagram, po nga që s'mu përgjigje jam ora Lorinës numrin tënd. Ju merrni te kopshë zoologjik kështu krokodila të vegjël? Po se di. Unë do t'jap një kontakt, por nuk e di a të t'jap kush më ka zënçuar që të flasësh me të. Se e di cili është halli që
nuk e di, e para një herë a përdores një kshu krokodilat përdorur, kafshët përdorurat e kopshtit zoologjik, ka Imernit. Dhe halli është që ne nuk po e lëshojmë këtë krokodilin se i kanë vënë syrin ca njerëz që duan ta bëjnë kaput. Naf, të shkretit. Nuk e di ça të them, se unë nuk kam gjën aty. Nuk jam aty. Si jam aty ti? Nuk jam aty, prandaj po them që do të të japë emrin aty që ka zonsuar. Po dëgjoj, po a ke ndonjë informacion ti si ushqehet krokodili? Aha, shpirt shumë pyte. Po se këta po japin ushqim pulash aty të shkretit dhe nuk e dim se mos na ngordh para kohe. Se di shpirt, nuk di fare, prandaj po them, më mirë të jap atë veterinerin e kopshitologjik do të ta dërgoj me. Po mirë, masi. Me numër. Po, masi. Edhe tuaj më ka marrë dhe numrin tuaj, Monika. Okej, okay, super. Mi? Që ta marrin vesh mos na ngordhi shkreti ose mos të bëhet kaputç. Oh, jo, gjuna. Se është i vogël, se i bukur që është. Mama, të kurit të ta i... Ba, jo, hazë, pa, a të mësohet me njerës, a i të bëhet i mirë. A, mirë, okej. Ne e më nkesa a i më zëmra. Jo, e di, a i në përqafon në tani, se nga që është pëtuam. Përndaj, në përqafon. Në vjen që sigur në lëpi, nuk e di, duket shumë i lezeqëm, shumë i mirë. Ja, do të të dërgoj unë numër dhe tuaj më... Numër tuaj më dha Monika. Okej, shumë falem derit, e shumë e mirë. Asgjë, dashur, asgjë. Mirë, miro pafsim, pafsim, pafsim. Shpëtoj krokodili. Bësi një dhe krokodili. Kamal mos na bëjnë kputësore. Kputë dhe rëvore. Krokodili. Po më përqafon dhe më krokodili. Mirë që përqafoke, po i ka hydhën lapë. Haqit. E ka zbut më krokodili. Më lëpinda. Në li bofsh. Në lëpinda, në li bofsh. U shërinë në li bofsh. Krokodili bofsh e shëgjë. Të bofsha. Janë të mirë këta të li bofshë, Sando, nuk janë si këta. Këta nga Dukati janë të ashë për shumë. Kërë si tash krokodili ka fillu të ishë nga të do, të bofshëm. Po, pëse si the zonjës mos të mërë të për në shpit vetë, apo? Kno kong të ronë, se krokodili. Ajo, sa u, që fillimi të një ka shpirë. E për zuri, krokodili shkret nga li bofshë. Krokodili të kënë kong, jom li bofshë, li bofshë, li vjetër. Ja, jemi, nuk kemi shumë animalistë. Li bofshar. Jo, Monika duke i animaliste. Nga mënyra se si nuk donte që krokodili të ngordhte të bëjë kaputë. Që të pasi më dashurien e krokodilit. Aty mërzit kur sa do bëhet kaputës. Po mirë, me, një krokodil me ato për masa. Më falë, sa palë kaputës në zjerë, Angji? Si me do? Me qafa. Nuk e di, pra da i morë Monikën. Kaputës me qafa. Kam përshtypjen hollohet lëkura që të bëhet. Mirë Angelat, falenderoj për faleminderit shumë ju. Interesante ishte, por varet si do zbërthehet në YouTube. Tani urojm që Monika mos na urrej. Angela ishte ishte si seksi i par. Ishte e shpejt por e bukur. Kështu që i pari s'është i bukur. Jo, po iki me ndër. Jo, i pari fare. I pari gjatë asaj dite. Po flasim i ditës, e mirë. Po flasim për që kemi të qartë, po flasim për krokodilin, ë? Patjetër, po, papa. Po për krokodilin. Mirë, e mbyllim, unë e parë mbyllim se që nuk ka kohë. Vin lajme dhe pas lajme vjen ajo. Vjen ajo, vitet e cilës. Ja. Çupi.